Në ka asë nga bimë, po t'i thuash për atë Sergejn. Kemi që në mëgjes që zimi, e ka atë Sergej, apo e ka atë Sergi, shfaqja e famshme që bazohet natyrisht në veprën e Tolstojit, kështu që vjen javës tjetër. Rusishtja e ka Sergej, italishtja e ka Sergjo, shqipja e ka Sergi. Përkthimi në Shqipër Sergi, atë Sergi. Do me thënë, kur unë jam deshë për herë të parë me novelën, një 7 ose 8 vite pasi ajo është përkthyer për herë të parë në gjuhën shqipe, novela e vogël e ka atë Sergi. Sepse atë Sergi. Dhe ne kemi dashur... Atë me apostrof. Unë kam dashur atë me apostrof në shfaqjen e postera, sepse më duke... Se i themi atë, nga Shqipja, por pastaj në diskutimin me regjizorin tha, do ta, me që është një shfaqje për njeriu, me që është një shfaqje që vjen nëpërmjet ndjesive, ne edhe diskutimin mbi pjesën promocionale do ta bëjmë të orientuar po nga ndjesit. Përderisa i themi atë Sergi, kështu do e shkruajmë atë Sergi. Okej, tani super. Do të thonë e dim që shkruhet me apostrof, po e kemi lënë qëllimisht pa apostrof. Shumë. Për ata që nuk e njohin, qoftë edhe veprën e Tolstojit, por qoftë edhe shfaqjen, ka pasur edhe një film në vitet 1900 mos gabon. Po, 1900 një regjizor rus, kemi përgatitur një material, e ndjekim dhe pastaj diskutojmë bashkë. Stefan Kasatski ishte një princ rus që idealizonte feminilitetin dhe i konsideronte gratë pamartuara si posëduese të nivelit më të lartë të pastërtisë, ndërgjegjes dhe ndërshmërisë njerëzore. Bëhet fjalë për vitet 1800, kur burrat ishin të plot fuqishëm në çështje që lidheshin me seksin, ndaj virgjëria ose mungesa e saj ishin bekim apo mallkimi më i madh i tyre, ndryshe nga sa ndodh sot. Ambicios dhe inteligjent në përpjekje për të hyrë në shtresat e shoqërisë pranë carit, princi bukurosh vendos të afrohet në përmjet martesës. Kazatski bie në dashuri me një kontesh të bukur, e cila vetëm për paradasmës, i rëfen ati se nuk është e virgjër. Kjo është qetësoj ai shumë princin sa i hoqidor nga bota për cilën ishte investuar ai shumë dhe hyri në një manastir për të jetuar një jetë të pastër dhe me përkushtim ndaj Zotit. Është pikërisht kjo fabula e novelës At Sergi, e shkrimtarit të madh rus Leo Tolstoj, e cila vjen sërish për publikun e kryeqytetit në 15 nëntor. Kësaj here në Art Turbina. Shfaqja me regji të Fatos Berishës ka një kast aktorësh si Igli Zarka, Rovena Lule, Lulzim Zeqja, Eglaceno, Besmir Bitraku, Julinda Emiri, Valmir Krasniqi dhe Art Alahu. At Sergi është një novelë shkruar nga Tolstoj në vitin 1890 dhe në 1917 në regjizori rus Jakov Protazanov realizoi një film pazë bazuar pikërisht te kjo vepër. Grupi punës së kësaj shfaqje, udhëhequr nga regjizori Berisha, është përpjekur të qëndrojë larg rrethanave që ndodhin për shkak të kontekstit fetar, por janë referuar njeriut, qenies humane, të brisht, që gabon, që fal, që merr hak apo që pendohet. Tani, ky për sqarim, duhet ta themi këtë sepse jam shumë kështu rigoros. Punën e filmit po them. Po, po, më thuaj. Që ky nuk ishte filmi që përmendët ti. Okej. Ky është film pak më i vjetë, pak më i ri. Pak më i ri, po është njëti film. Është njëti film, po gjithsesi ka një gjyrë tjetër apo jo? Remake. Ili apo jo? Që është i 1916-s. Që është më i vjetër etj. Për qen shumë korrekt. Tani, unë dua të pyes Kozetën, më fal që do merrem pak me Kozetën, duke qenë se Kozeta është producentja e shfaqjes, dhe më pëlqen. Vetëm mos më pyet ku gjetë lekët apo. Ku gjetë lekët Kozeta Kurti? Ose milionin e parë. Ku gjetë lekët Kozeta Kurti? Jo të pyes dot të bën reklam pasaj pa autorizuar, ha xhop pun. Se më vërtet ju vjen gjë po të them për shkakun që më mbështet Ministria e Kulturës dhe Bashkia e Tiranës apo jo? Jo, për të dy. Institucione shtetërore lejohet. Për këto të dy ajo. Megjithatë mua më lind ideja duke patur parasysh ato çfarë pashë edhe nga traileri etj. Etj. Ka një vonjë ndryshe. Sepse shoh që aty ka një lloj inskenimi debati me mikrofon që ngjan pak si këto debate që hasim sot, pra
pjesa kontemporane. Gjan shumë si ato, domethënë është është dedikuar si pasojë debateve të sotme për dy arsye. Një arsye nga pikpamja e përmbajtjes, un kam shumë kohë që merrem me këtë shfaqje, në fakt që në vitin e kaluar, më dashur të flas me komunitetin ortodoks, mos kem probleme, ato mos e konsiderojnë si blasfemi dhe nuk e konsiderojnë për fat mirë sepse kultura, formimi e bën të tillë. Patjetër. Po për të patur për publikun i cili përket besimeve të ndryshme fetare, regjizori ka zgjedhur të ketë një skenë, dy skena debati, diskutimi midis besimeve kryesore në Shqipëri, besimit musliman, ortodoks dhe një besim alternativ që janë budistët, po themi. Kjo është përsa i përket përmbajtjes në mënyrë që të kemi njësoj siç jetojmë ne në bashkëtesë fetare të lumtur, edhe në shfaqje ta kishim këtë. Dhe nga ana tjetër, e dyta është që shpresoj të bijem dakord, unë bijem dakord sot e përgjithmonë që debatet në Shqipëri i fusin hundët aty ku i do qefi dhe aty ku edhe kur nuk u takon shpeshherë, ku gjithologët flasin për të gjitha. Kështu që dy detyra kemi patur për debatin, një për të sqaruar pjesën e përmbajtjes përsa i përket besimeve, dhe dyta për të dhënë një mesazh të qartë ikse na chat kokën do. Duke folur për të gjitha, edhe këtu i fusin hundët, të dyja këto kanë qenë. Lul Zesha, i cili ka disa detyra të rëndësishme në shfaqje, që në rastin konkret bën përveç të tjera, është dhe moderatorin e debateve, ka marrë nga një detaj të vogël të çdo drejtuesi kryesor të debateve në Shqipëri, në mënyrë që asnjëri nga ne të mos e shoh si figurë që imiton njërin në drejtues, apo tjetrin drejtues, apo tjetrin drejtues. Okay. Kemi marrë një element aty, një element këtu, një element aty, dhe ne kuptojmë të gjithë kur e shohim që kemi bërë një konglomerat të drejtuesve kryesor të top debateve në Shqipëri dhe po të patur, unë kam konsideruar këtë shfaqje një shfaqje shpullash, që nga një anë të vjen për të qeshur. Pse shpullash? Se po tani dua të fus hundën tonë dhe po ta shpjegoj pse dua të fus hundën tonë. Mua më intrigon për shkakun një element, edhe domethënë pash tek le të themi fabula e përmbledhur. Ishte një kohë pra vitet 1800 kur burrat ishin plot fuqishëm lidhje me seksin dhe virgjëria ose mungesa e saj ishte bekim apo mallkimi më i madh i tyre. Fatkeqësisht në këtë shoqërinë tonë të vogël edhe mendje mbyllur, se Shqipëria nuk është Tirana dhe ti e di mirë, dhe Tirana nuk është bloku, virgjëria vazhdon të jetë temë diskutimi, tabu e tjerë. Kjo ka qenë arsyeja që kur unë e kam propozuar regjisorit veprën, gjëja e parë për cilën ram dakord tente pa patur një dramatizim për skenë, të cilën e ka bërë Shpëtim Selmani, tha, ne do të vendosim një shfaqje e cila nuk do të ketë kohë. Nuk do të ketë vend, pra ne dimë që i përket Tolstojit, e dimë që ngjarjet zhvillohen në Rusi, por ne nuk do ta përcaktojmë këtë si në vitet 900. Ne do ta përcaktojmë këtë pa kohë. Nëse do ta vendosim të njëjtën shfaqje, kështu siç është, pas 30 vjetësh, ajo do ketë pak a shumë njëtë vlerë. Do të ketë përsëri një prift i cili pavarësisht veshjes që e ka të ndryshme nga ne, në thelb është njëri që ka nevojat e veta, dëshirat e veta, ëndrat e veta për liri. Kështu që ti ke shumë të drejtë kur e thua, sepse për aq kohë sa ne kemi zgjedhur ta kemi pa kohë, jemi të bindur që problemet e 1800-s, ndoshta jo në të njëjtin intensitet, vazhdojnë të jenë akoma edhe sot. Kështu që jo, unë shoh, domethënë, e shoh shumë aktuale tek të paktën tek kjo pjesë, por derisa ne vazhdojmë ta diskutojmë çështjen e virgjërisë dhe këtu vazhdon fakt tema tabu, pavarësisht është tabu, po ama vazhdon të ekzistojë fenomeni i gruas së virgjër, e dua gruan të virgjër, mos vazhdojmë edhe pjesë të tjera pastaj. Patjetër, patjetër. Është shumë aktuale në këndvështrimin tim. Është shumë e bukur. E tillë është, kështu e kemi. Nuk po bëja gjestin, domethënë. Jo, jo, mos kalo. Mos kalo tek ai se është pastaj është fenomen tjetër. Ti japim edhe çmimet, se edhe ato kanë çmime, në varësi të perit që përdoret ato çmimet e veta, kështu që. Ose zinxhirit. Çiko, Igli, ne dalim pak me Iglin sepse sigurisht Igli interpreton personazhin kryesor, që është Atsegin. Tani Stefan Kazackin më saktë. Okej, po, po siç njihet domethënë. Po e bën një kështu një populizëm le ta quajmë. Tani më thuaj pak njëja jote e parë me veprën kur ka qenë? Se kam përshtypjen që do të ketë qenë pak më përpara se sa Kozeta dhe ta sillte. Jo. Jo? Jo, ka qenë jam njohur me personazhin. Duke të njohur ty, unë e di që ti je djalë që lexon shumë, prandaj po e krijoj këtë lloj. Patjetër që e kam njohur Tolstojin si autor, por jo veprën e Atsergit. Personazhin e Atsergit e kam njohur nëpërmjet tre fletëve që Kozeta mi dha dhe në momentin që e lexoja, e kam pyetur thjesht kur do ta bësh. Se të pëlqeu shumë. Po, se do të thënë në ato tre fletë lexova jetën e një njeriu që nuk i shpëton dot faktit që është njeri. Ajo që ne bëjmë shpesh, ne veshim rroba të bukura për të harruar problemet tona, ne lyhemi për të fshehur problemet tona, ne krijemi për të fshehur problemet tona, ne gjithçka e bëjmë për të fshehur ato që kemi problem. Ato që Atsergi nuk tenton ta fshehi, por ta luftoj dhe ta fitoj. Okej, mund të kaloj pak nëse sërish tek aspekti social se mua më intrigon shumë dhe në fund fundit lidhja me publikun te kjo qëndron, tek ajo që është aktuale. Ti i ri kam përshtypjen, mund të pyes për moshën? Patjetër, 27. 27. Okej. Çfarë mendon ti për këtë pjesën, se po flasim për 1800-ën, po që mund duket sikur këtu ka, jo më duket, po këtu ka akoma djem, sidomos në disa zona të Shqipërisë, që
virgjërinë konsiderojnë të shenjtë, edhe nuk do e mendonin dot kurrë të martoheshin me një grua që nuk është. Vetëm se nuk ishin dora manga të gjitha për shkak të virgjërisë. Jo, dua të di se ti je personazh kryesor, ti je aktor. Le të mos e trajtojmë virgjërinë këtu si temë kryesore të shfaqjes, sepse nuk është temë kryesore e shfaqjes. Është e vërtetë që në kohën që flasim për veprën e Tolstojit, një mashkull mjaftonte vetëm t'ia bënte me gisht dikujt edhe ajo do shkonte në krevat patjetër, sepse kështu e ishte. Shoqëria e ndërtuar aso kohë. Në atë kohë, por edhe tani pothuajse pak a shumë ashtu është, vetëm se tani mashkulli nuk ja bën me gisht, po ndez makinën. Ose edhe duhet të jetë një lloj i caktuar makinës, jo një kështu. Jo si makinë, jo një rangallë vjetër, besoj, ëh. Por duke ardhur te rrafshi social, un besoj se njeriu dhe në atë kohë dhe më për, dhe para Krishtit edhe pas Krishtit ka qenë i ndërtuar me mish, kocka edhe ka pas një gjë brenda që quhet shpirt. Dhe besoj prandaj gjejnë veten njerëzit kur shohin atë sergin, sepse siç tha dhe Kozeta, ne nuk kemi përpjekur të ndërtojmë personazhin botëror atë sergi. Jemi përpjekur të ndërtojmë personazhin njerëzor atë sergi. Atë që çdo njeri e sheh dhe thotë njeriu që gabon, që fal, që merr hak, nuk do doja unë të isha atje. Unë jam kurioz të di sepse ti je një aktor i ri, edhe në moshë edhe në profesion, dhe nuk është kam përshtypjen unë. Saktë ky është roli im i dyti. Kështu që e di se ke qenë edhe për rolin të parë kemi patur në studio. Dua të pyes se si e përballon ti Tolstoj. Sepse të luash Tolstoj me aq sa di un, nuk është aq e thjeshtë. Çdo të thuash me si e përballoj. Peshën e madhe që ka autori, sepse autori Tolstoj është jashtëzakonisht shumë i njohur dhe është shumë i thellë, nuk janë nga këto. A di pse ta bëj këtë krahasim? Sepse her pas here në skenat shqiptare po shohim drama ose vepra, le ta quaj kështu, s'po e ndaj me zhanr apo me gjinitë, të cilat janë shumë të lehta dhe bëhen për hir të komercialitetit, bëhen për hir të shitjes së biletave, dhe bëhen për hir të argëtimit të popullit. Pra, aktrimi është bërë një lloj aktori është bërë një lloj xhongleri, është kthyer në origjinën e vet, fillestare qindra mijëra vite më përpara. Le ta quajmë. Të luash Tolstojin është tjetër gjë. Të luash Tolstojin do të thotë që ti je një aktor i cili ke përgjegjësi, merr përgjegjësi të mëdha. Tani, këtë përballje dua unë ta di nga ti. Do të citoj një. Mos u bëra pak më seriozisht duhet. No, s'kam pëlqen seriozitetin. Okej, okay, okay. Do të citoj Anthony Hopkins që e pyetën në moshën, nuk e di, tani që është plak, e pyetën si ja ke dalë që i ke përballuar këto role të rënda, këto role dark të errta. Dhe të njëjtën përgjigje do t'jap ty, që nuk e di se si, por në një mënyrë apo në një tjetër unë dita ta luaj. Nuk kaq. Yes. Është, kjo është kryesorja. Unë të përgëzoj ty, Kozeta, gjithmonë për zgjedhjen e kastit, sepse kastet që ti ke përzgjedhur këtu, të paktën për njerëzit që njoh, duke përfshirë edhe Iglin, më pëlqejnë shumë. Ama kam një pyetje me. Kam një kështu. Kisha një kështu intermezzo që un kam dhënë gjykimin tim mbi propozimet për kastin, por në fakt ne kemi shpallur një audicion në 21 qershorin e këtij viti. Pa producentë. Kemi qenë bashkë me kemi qenë bashkë me regjisorin dhe me kompozitorin, sepse në vepër një pjesë aktorët në fund këndojnë të gjithë në kor. Igli ka një pjesë shumë të rëndësishme të këngës. Unë kam ditur që ai ka kënduar, e kam ditur edhe më përpara. Rovena gjithashtu duhet të luaj lojën e Iglit me këngë, dhe kështu që kemi pasur një audicion treshku se cili ka pasur detyrat e veta dhe në fund unë jam përpjekur që gjithçka në këtë projekt ta bëjmë me demokraci, gjithë ata që kanë punuar e dinë. Dhe në fund të tre ne kemi vendosur e kemi luajtur audicionin në fund, për në dosjet tona. Ne kemi përcaktuar se cili kastin tonë. Unë kam përcaktuar kastin tim, Alban Lauro, kompozitori, kastin e ti, dhe regjizori, kastin e vetë. Dhe jam e lumtur të them që përputhshmëritë tona kanë qenë 100% tek të tre. Pavarësisht se kemi takuar atë ditë shumë aktor, shumë të mirë, madje kemi patur një pjesë të mirë tek zona gri e quajtëm ne, që na kanë pëlqyer shumë, por për momentin nuk dinim ku t'i vendosnim. Duhet na vinte dramatizimi në dorë për të kuptuar a do të kishim vend apo jo. Për shembull, Vali dhe Arta janë persona të cilët kanë qenë të pjesa e zonës gri në pritje, pasi të shikonin dramatizimin që Valir Krasniqi dhe Arta Lau. Okay. Dhe aty kemi vendosur rolet e tyre pasi na ka ardhur drama. Ne dinim cilët do të ishin personazhet që janë pjesë e dramës, dhe ato i caktuam, po themi, por kishim dhe aktorë të tjerë shumë të mirë që na pëlqenin, po s'dinim ku t'i fusnim sepse s'kishim vende deri kur erdhi dramatizimi. Kështu që keni qenë demokrat, nuk e diskutoj. Megjithatë, pyetja ime do të çonte diku tjetër. Tek përzgjedhja e regjisorit. Ti ke përzgjedhur një regjisor. Atë po, ka përzgjedhje, kam merit absolute. Duke qenë se je producenti i shfaqjes, normalisht të takon ta bësh një gjë të tillë. Nuk e di, ke ndjerë këtë xhelozin nga regjisorët të shqiptar brenda Shqipërisë, dua të them që pse shkon kjo andej merr. Ndonse andej në Prishtinë. Po, ndonse regjisori, me thënë të drejtën tani, kjo është opinioni im personal. Regjisori që ti ke zgjedhur është fantastik. Kjo është imja personale tani.
Unë nuk e kam ndjerë xhelozinë sepse për shkak edhe të kontaktit të drejtpërdrejt që kam me një pjesë të mirë të njerëzve që bëjnë teatër, e kam patur edhe kështu të drejtpërdrejt pse në Prishtinë dhe jo në Tiranë. Nuk kam shkuar në Prishtinë ose jashtë Shqipërisë sepse doja të qëndroja në Tiranë. E para doja të për shkak të demokracisë dhe të pavarësisë, unë doja që që një regjisor që do vinte ta punonte këtë shfaqje, të mos ndikojë nga marrëdhënia edhe unë kam. Marrëdhënia miqësore me Erionën, me Albanin, me Iglin, i detyruar të zgjidhte edhe për hir të miqësisë. Miqësive, kuptoj. Për herë të parë, pavarësisht se Fatosi ka vendosur 10 shfaqje dhe është antari Akademisë Evropiane të Filmit, për herë të parë punon me secilin për herë të parë. Domethënë, unë kam sjell Fatosin në Tiranë dhe kam dhe i prezantuar për herë të parë me gjithë aktorët, me skenografin, me dizajnatorin, me kompozitorin, me asistentin, me mua. Pra unë kam dashur që kjo shfaqje të ishte e mirë ose e keqe, por e pandikuar me vendimarrje të plotë të regjisorit. Pastaj kam pyetur, domethënë unë kam marrë regjisorin sikur do t'i gjeja nuse në Shqipëri. Vitin e kaluar kam pyetur, kam kërkuar një hit parade të treshes më të mirë në Kosovë, në Maqedoni, në Malin e Zi. Pastaj është edhe në takimet personale asnjë njeri nuk ka një mundësi të dytë për të bërë përshtypjen e parë. Pas njohjes me Fatosin, me zonjën e cila është gjithashtu producente në Prishtinë, unë kuptova që edhe sikur mos ta bëja këtë shfaqje dot me Fatosin, do kisha fituar miqt. Dhe unë ua kam thënë të gjithëve edhe në takimin e parë që kemi pasur, shfaqja ka filluar dhe do të mbarojë. E rëndësishme është çfarë do të mbesi pasi ajo të mbarojë. Do bëni miq. Ngelemi ne. Po. Ja kemi dalë. Nëse s'ngelemi ne, po. Kemi bërë një punë si gjithë të tjerat edhe mirupafshim. Po, po pasi të bëni miq, nuk do punoni dot më bashkë nëse një qëndrojmë filozofisë që të mos njohësh asnjë. Është thjesht. Unë provova këtë. Dhe nëse mua më duhet ose ne ose një regjisor tjetër do t'i duhet një aktor si Igli apo si Rovena apo si gjithë kasti, un kam të gjithë detën e botës për ta sugjeruar, po, pse të mos e sugjeroj. Po ishte më e lehtë apo më e vështirë me një regjisor që nuk e punuar kurrë, që nuk e njeh fare? Me lehtë apo më e vështirë? Shikoj, marrëdhënia me regjisor, domethënë vërtet ka qenë zgjedhja më e mirë që mund të bënte Kozeta regjisori. Ne bëjmë edhe pyetje gjenuine komplet. E kuptoj, e kuptoj. Jo, po vërtet. Është zgjedhja më e mirë që ka bërë Kozeta ishte Fatos Berisha realisht, sepse që ditën e parë ai na foli që do ta bënte për njeriu këtë shfaqje, por ishte në radh para ai njerëj. Prandaj dhe të gjithëve na udhëzoi, na drejtoi në rrugën e njerëzit. Pra askush aty realisht, domethënë unë për këtë kam falendëruar edhe publikisht Fatosin. Askush aty nuk luan me egon personale, por të gjithë jemi në funksion të shfaqjes. Kush më shumë dhe kush më pak, por të gjithë nuk ka egoizëm pse unë jam ky rol, pse ti je ky rol, por të gjithë punojnë me dashuri dhe kjo është merita e Fatosit, merita e Kozetës që kanë ruajtur një lloj atmosfere dashuri artistike, do e quaja, që mos ta kanalizojmë në dashurira tjera, por dashuri artistike. Ska gjë, Kozeta është njëri që duhet në të gjitha prizmet e saj, përgjithsisht. Gjë mirë është dhe kjo. Ja? Gjë mirë është dhe kjo, shumë gjë mirë. Shumë gjë mirë të duar, ska gjë më mirë sa kaq. Por të duash është më shumë se sa të duan. Të duan, a? Okej. Okay. Tem diskutimi më vete. E mund ta bëjmë një herë tjetër. Tu ke të drejtë. Kozeta, shfaqja ka filluar, është dhënë tek Teatri Kombëtar Eksperimental Kujtim Spa i Vogli, sa ne tulla? Katër atje. Dhe tani do vihet tek Turbina. Tek Turbina do ketë. Pse katër atje dhe te Turbina? Tani ka konflikte teatrosh. Un kam qenë këta e din të gjithë që un kam bërë e kam kthyer Tiranën përmbys për të marrë katër data në eksperimental. E para sepse edhe për shkak të përfshirjes emocionale ne jemi mësuar tek ajo rruga e pedonale për të shkuar në teatr gjithmonë. Fatosi kur ka ardhur në audicion, ne kemi bërë audicionin tek salla e madhe e teatrit eksperimental dhe aty i ka pëlqyer dhe në kuadër të kërkesave që një regjisor ka për producentin, ka qenë dhe kjo salla sikur të ishte e mundur. Dhe un di që përmbys e kam kthyer për të marrë ato katër data. Sepse data, për shkak të mbylljes së teatrit kombëtar, tani po fryn të gjithë tek eksperimentali dhe tek Turbina. Jo se tek Turbina është më e thjeshtë për shkak se duke qenë skenë alternative dhe është opera, janë aktivitete të tjera, janë konferenca. Tre institucione brenda. Jo se atje si më zë për flokësh për të kapur datat, por ja kemi dalë. Do të thonë kam dashur të ta bënim eksperimental për përfshirjen tonë emocionale të aktorëve, të regjisorit, timen, si njëri që kam gjithë që shkojnë teatr, por nga ana tjetër edhe për një farë promo të Turbinës, duam apo s'duam, na pëlqen shumë, na pëlqen pak, ne do të shkojmë të bëjmë shfaqjet atje, ne do të shkojmë të ndërtojmë aktivitetin tonë artistik atje. Kështu që më mirë
më mirë ta mësojmë rrugës, unë për shkak kam patur kam qenë në panik për shkak se kush do ishte setup-i, ndriçimi, teknika, sepse duke mos punuar kurrë atje, ne nuk nuk i njohim njerëzit. Po gjithmonë gjithçka ndodh për një arsye, kur kam marrë kontaktet e setup-it të teknika atje thash, mirë, kemi bërë mirë që kemi punuar 20 vite në televizion, sipas kemi miqë ata. Kemi ata. Jo, unë, domethënë, në këtë studio mos gabofsha, unë është shfaqja e parë që promovohet për sa i përket pjesës së Art Turbinës. Dhe sigurisht dua ta sqaroj këtë gjë që nuk ka absolut problemi, kjo studio ka qenë gjithmonë e hapur ndaj këtij institucioni, por ka një handicap si institucion me anën e PR-it, sa un tani, me thënë të drejtën, marr kozetën se e njoh, po atë që mund të vë shfaqja atje nuk e njoh dhe nuk do vrapoj pas shfaqjes atje. Pra PR-i është shumë i rëndësishëm dhe prandaj kjo është sqarim për mua. Po, këtë po e shfrytëzoj unë. Kjo mund ta sqaroj edhe unë duke qenë se jam pak brenda, në fakt Art Turbina është një institucion i pavarur nga Teatri Kombëtar aktualisht, pavarësisht se Teatri Kombëtar dhe administrata janë përgjegjëse për momentin, por kush ja bën PR-in më motor? Kjo është problemi. Ta shpjegoj unë. Ta shpjegoj unë. Zoti. Tamam. Art Turbina është një institucion varësie ekskluziv momentalisht me një koordinator të përcaktuar nga Ministria e Kulturës. Okay. Domethënë, kur shkon të marrësh datat, kur shkon të marrësh leje për të vendosur banerat, kur shkon të vendosësh këto? Shkon çulin. Jo, shkon në Ministrinë e Kulturës. Okay. Në administratën e Ervinit me Arditën, marrëdhënia është shumë personale, Ardita do të më ndihmoj mua atë të më bëj promo shfaqjes së Sergit tek faqja e Teatrit Kombëtar dhe e bën. Por në fakt nuk ka realisht asnjë detyrim. Kuptova. Sa kemi mbritur në fund. Jemi në fund fare. Minutin e fundit. Po se dua të them edhe një gjë pastaj me kozetën. Shpejt. Po si s'ka lidhje me shfaqjen. Ah, okay. Fol atë. Jepi. Se një minutë kemi. Një shkrim fantastik që ti ke bërë dhe unë dua ta përmend. Që doli ky debat i jashtëzakonshëm ikni nga Shqipëria të rinjve. E ti ke shkruar nëse je 36 vjeç e më shumë, mos ik nga Shqipëria. Tani një pasazh shumë të shpejtë do ta lexoj që ta kuptoni çfarë pene ka kjo vajzë, sepse e ke jetuar fëmirin tënde, thot Kozeta Kurti, duke, më falni që po e lexoj në celularë, duke shtrënguar dorën gjyshes tënde teksa ngrihej i natën për të mbajtur radhën e vajgurit, të qumshit, a çdo cikërrime tjetër për të mbajtur frymën gjallë, sepse ke parë nënën tënde të zihej çarçaf me kazan të mëdhenj, me fornella me fitil të nxirr, ku në mungesë të detergjentit përdoroi soda e bukës, sepse s'ke bër kur dush, por ke tharë ngrirë si qeni braktisur rrugësh, duke u larë me kanaçe me sapun 15 lekësh që ka qenë dikur. I ka vajes. Po. I ka vajes. Sepse ke parë veten duke vesh rroba të dala, duke veshur, të veshësh, se duhet të jep korrekt me shkrimin, rroba të dala boje të vëllait ose të motrës më të madhe, thotë, nga që askush nuk ka patur mundësinë që të blinte një bluzë të re për ditën e parë të shkollës. Ka qenë një përgjigje një shkrimi që nuk e di autorit, të cilit nuk e di cili ishte autori, nëse je 20 vjeç, ik nga Shqipëria. Shqipëria ka probleme të jashtëzakonshme me arsimin, me shëndetësinë, me kulturën, me infrastrukturën, me gjithçka, okay. Me gjithçka, por ka disa gjëra të mira, të cilat nuk mund të fshesh. Liria për të lexuar, liria për të shtypur me një klik dhe me shku ti ku të duash dhe të mos jesh i varur nga sigurimi që të fut në burg pse lexon disidentët. Tash ka disa gjëra që janë të mira dhe që koha e deshi që të ishin në favor. Pra siç ka 40 arsye për me ikë nga Shqipëria, ka edhe 30 arsye tjera për të mos ikë nga Shqipëria, është shumë personale. Domethënë ikë nga Shqipëria, thoshte shkrimi, se diploma është falsitet. Nëse shkon në shkollë për marr diplomë dhe jo dije, falsitet do mbetet diploma. Ikë marr dije. Kjo varet nga këndvështrimi. Këndvështrimi i Kozetës është që ka arsye për të qëndruar. Për ta mbyllur. Për ta mbyllur. Ta vë qershin mbi tort. Nga data 15, 16, 17, 18, ora 20, Art Turbina, sala e madhe 400, dhe me që unë përgjithë më prova teknike për të parë se ku qëndron shfaqja më mirë, 22, 23, 24, 25, Art Turbina, sala e vogël, ora 18. Do më thënë, duke të kështu si ora e kalemar. Keni mundësi dy javë. Javë atitë do jetë sala më vogël. E sala më vogël, ishën e të vogël. Shumë bukur. Shumë faleminderit, Igli, shumë suksese, të uroj. Urime dhe përshfaqja dhe urime, pa fund, unë nuk erra do tek eksperimentali, të kam dhe një shfaqje tjetër borsh, typ. Do ta luajmë për ty edhe shfaqje tjetër eksperimentale. E Turbin. Do kalojmë. Dhe do vi patjetër. Faleminderit një herë. Faleminderit. Reklama.